Fatmir Meçani nga zona e Libohovës që prej vitit 2005 kultivon varietete të ndryshme të ullirit. Ky vit nuk solli shumë prodhim, por përsëri vajin për konsum familjar do ta nxjerri. Ai ka mbjell 450 rrënjë ulliri në 7 dynim tokë. Do mund do dhe kohë të gjatë ulliri që të futet në prodhim. Sidomos janë sa varietete si kaninjoti, për shembull do dhe 15 edhe 20 vjet që të futet në prodhim. Janë këto varietetet e reja që kanë dalë tani, jo spanjolli, jo koronej, jo këto, hinë që në vitin e dytë të tretë, po nuk kanë rreze të lartë në vaj. Shumë i dobët prodhimi si vjet, nuk kanë. Duke parë kërkesat e larta për nxjerrjen e vajit, ai ka investuar në blerjen e dy makinerive. Do fabrikë të madhe, po s'kemi kapacitet. 15.000 euro ka vajtur ajo e vogla dhe 35.000 ka vajtur e madhja. Po të marrësh madhe fare, vete mbi 250.000 euro. Këtë të voglin e mora për nevojat e mia familjare. Po që vinë me sasira, me 4-5 kujtal, vinë e me 10. Zona e Libohovës ka klim të favorshme për prodhimin e variteteve të ndryshme të ullirit, kryesisht ati spanjol, kalinjot e të tjerë.